Antonella befason djegësit provokon rënd me këtë imazh. Ish protagonistja Antonella Berisha vazhdon të jetë një emër shumë i komentuar në mediat roz. Duke qenë shumë aktive në rrjetet sociale, ajo shpeshherë provokon rënd djegësit e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kështu ka bërë edhe së fundmi ku është shfaqur me një dekolte të hapur dhe vëmendja shkon tek gjoksi i saj. Kjo fotografi u pëlqye dhe u komentua mjaft shumë nga ndjekësit e ish protagonistës.